Zo, në se për shembull ti kush ka post post në ha? Ata ka që sportor pore të popullit. Mi po tash tash ka ka penduar ta. Nuk e di sa pore ka vetë kur ka post post. Si shumë do vaktia po, ndonë s'ka mundsi me me vakti. Çka duhet me vakti për sa? Domthon qeveritari pendu. Çka janë mesela me para si di këto? Të të fat me para hiç nuk e di. At-ta'ibu min dhanbi kaman la dhanba lahu. Pendusi që pendohet me sinqeritet, e kalumja e fshihet. Por e fshihet e kalumja, nëse i ke bë zullum dikujt që e din, dushmja kthy zullumin, hakin çka e ki. Pse ti Allah i të i falë gjunahet ti çka i ki ka krijuesit tan. Po hakin shama ke marr mua, unë s'ta vaj se në ditën e kiametit kam me pas nevojë jone për çata, se va. Atër ta nxjesh ti për fytyrë ose atina që ka bë padrejti. Prandaj muslimani duhet me pas kujdes që mos me bë zullum dhe padrejti, ndesh ai çka on post, ndesh ai çka on shtaty, ndesh këtu, ndesh kuta dhe. Ajo çka është më e rëndësishme, se na kemi musliman i cili ka marrën cifra të mëdha, një vëlla, edhe e ka lënë kafe me alkool, restorana me alkool, restorana me miliona cifra në Austri. Edhe çaj njëri sot e ka 2 metra me 2 niskar të vogël, i pjeka një 5 çevapa, 50 çevapa në ditë dhe ekziston piç asaj. E i thojnë, ktheu dhe merri ato, i ka lënë, hiç s'intereson ajo e kalumja. Kjo shifët se kjo njeri është e dasht ahiretin ma shumë se dynjan. Kjo është e dasht me kalzu se une e dua Allahun ma shumë se sa dynjan. Dhe kjo është një tobe me vejpër e sinqert, jo me fjallë dhe me zemër, pa dhe me vejpër. E njerës që bëjnë tobe të sinqert, shifën alamete dhe sinqert. Se do njerës bëjnë kamuflazhë dhe me tobe në kashin zani, thujnë hoqë këmë bëjnë tobe edhe ju mu dhëzu. Edhe në mesin e udhëzimi, tu thonë jam ju dhëzu ma i të njetin ko banë gjinohë. Prandaj udhëzimi, në më të madhe më konë musliman, e dyta më konë i udhëzum, kjo është më i madhi. Po i udhëzimi nuk është një rang, krejt njësoj më konë të udhëzum, po ka kategori. Mbas devotshmërisë dhe takvallëkit, je çaj i udhëzum. Valla Kur'an s'di me u knaqa të ngudesh, ala Kur'an s'di me lezu. Ala dhikrin e sabajt dhe takshamit, asë se kumë bërë kur. Sa ka pe muslimanve të udhëzum që dhikrin e sabajt dhe takshamit se kanë bërë? Sa ka pe muslimanve që senet gjanat parimore, fundamentale, nuk i din. Allahin e lusim edhe njëherë neve dhe juve Allahit në udhëzon. Në gjennet me Rasulullah, në përshkanu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa akhir dawani, alhamdulillahi rabbil alamin.